normalisht jemi takuar për pan sallën e baletit. Aty ku jemi njohur, faktikisht them drejtën me njëri tjetrin në shkollë, nuk është se kemi pasur ndonjëherë kontakte, po shkëndijat e para lindën atë sallë. Kam qenë unë, them, ai që jam vënë pas, ose kam ndjekur Renatën. Kam pas dëshirë gjithmonë që të qëndroja pranë. Ai që pran... ndoj, që më studioj, më vëzhgoj, dhe më në fund të dashuroj, Po sigurisht. Them drejtën, që në momentet e para që jam njohur me Renatën, krijova një lloj simpatie, një lloj dëshire për të qëndruar pranë saj. E them me plot gojë, ndoshta për mua më duk si femra më e veçantë. Edhe vazhdon të jetë më e veçanta. Sigurisht, nuk e vënë dyshim këtë. I them...